flasim tani për Forexin, do mulojmë dollarin, do mulojmë floririn dhe ndoshta ndonjë treg tjetër si koreani ose kinezi për situatën se si është. Fillojmë mirë me dollarin, gjendja e dollarit. Dollari më duhet se do ketë një rritje. Kjo mund të korrespondojë me atë uljen e aksioneve, që mund të vijë edhe uljen e tregjeve të tjera. Po shikoni këtu që dollari po bën një farë konsolidimi, edhe unë parashikoj një farë rritje deri te 103, 102. Vazhdoj të jem me atë mendim që mund vazhdoj një rritje. Dhe tani të shikojmë dollarin, të shikojmë floririn. Flori ka qenë një zonë konsolidimi mirë për të tregtuar për day trader dhe për scalper. Pati këtë ulje të premten dhe ndoshta mund të kemi jemi një situatë që a do gjej supportin ose mund të ulet dhe floriri në gjatë kohë që ulet gjithë tregu. Se dhe kjo ndodh, nuk është gjithmonë që floriri rritet kur ulet tregu. Mund të ndodhen dhe të dy të ulen njëkohësisht. Po është për të parë. Fakti që floriri tregon shenjë që mund të ulet, do të jemi edhe të gatshëm që të kapim ndonjë lëvizje tas edhe më le të themi të rrezikshme si small caps, kriptot dhe të aksionet. Por do të shikojmë se edhe ulja ka qenë le të themi e lidhur pak a shumë me tregun. Shikojmë se si do eci. Kjo ulja këtu që ishte kur ishte patëm një ulje në shkurt. Shikon, kjo ulje në shkurt ishte ulje gjithë tregut njëkohësisht. Tani nuk do ketë ulje ekstreme floriri, por mund të ketë ulje në gjithsesi. Dhe tjetër për të parë këtu. Shikojmë ndoshta US Oil. Po nafta ishte diçka që unë prisja një rritje deri te 60 dhe ose 75, më duket ose 70. Shikojmë tani. Gjashtë e pesa e prisja të këtë zona këto, atë ka kapur. Tani kemi 70 në 72. Po të ishe kjo si tip gap fill, shikon këtë gap fill këtu, që mund të ndodhi. Kjo dhe ishte tregtimi që edhe ja ku e keni që unë kam thënë përpara disa javësh që mund të filloj nafta në rritje dhe mund të jetë sektori i energjisë në rritje. Që kemi tregtuar, unë kam tregtuar më shumë në sektorin nuklear se sa naftës, po kjo ka qenë situata, vazhdoj që mendoj që mund të shkoj deri te 70-a. Te kjo gap fill ndoshta një mendim. Ke pasur tregun korean që ka pasur një rritje ose një ringjallje, kjo tregon që tregjet alternative kanë rritje dhe ndoshta tregu amerikan do ketë ndonjë ulje. Koreani ka vazhduar këtë rritje këtu. Kinezi me këtë rritje. Kjo ka qenë pak a shumë e lidhur me tregun e Amerikës. Edhe kaq ka ana ime, nuk e di ndonjë gjë tjetër për të mbuluar në anën teknikale, Iri dhe Kleo, po patët më thoni ose e mbyllim me kaq për sot. Po, por ndonjë gjë tjetër gjatë javës, po doli ndonjë lajm i papritur, po doli le të themi, po që doni të dini mendimet tona për inflacioni që do dalë datën 11 ose ngjarjet e tjera që mund të ndodhin me Trumpin dhe me presidentin e Kinës për diskutimet e tarifeve që të bëhen të hënën në Londër. Mund të shkoni te Telegrami jon, aty ne diskutojmë të gjëra çdo ditë dhe komunikojmë me anëtarët tonë. Jemi 1300 anëtarë tani dhe ju ftoj që të bëni pjesë e grupit. Që të bëni pjesë e grupit do të klikoni te linku më poshtë te përshkrimi i videos dhe të çon direkt
te Telegrami. Pastaj kemi edhe media sociale të tjera që nuk i përdorim shpesh, por ndonjëherë unë bëj ndonjë TikTok live gjatë javës ku ka ndonjë ngjarje të rëndësishme. Për më kaq, faleminderit shumë, shihemi javës tjetër.